jeni? Mirë? Stafi I pediatrisë infektive, shumë mirë. Mirë si jeni. Sot kemi ditën e madhe. Ditën e madhe. E di që kemi emocione? Ku do të qarritëm kësaj dite që s'usmurëm deri më sot? Po patjetër, është e rëndësishme kjo dita. Absolutisht. Tani kjo është dita ku fiton e përsi. Po pra, e mira mbi të keqen. Duket sikur tani po. Shkojmë drejt finisit. Përshëndetje. E realizuat ju? Super, super. Juve jeni përpara. Në pritje. Gjithë pediatria infektive? Kemi dhe nga COVID-3 edhe 4. Me gjithë këtë punë që keni përballuar profesoresha edhe gjithë angazhimin. Faleminderit me gjithë mbështetjen tuaj në fakt. Po kemi ndier veten shumë më të lirshëm që kemi pas mbështetjen tuaj. Që çfarë kemi pas nevojë kemi rënë telefonit që s'kemi nguruar të marrim dy herë që është gjë e madhe ajo. Kërko këtë, bë këtë, dum këtë ilaç siku ky, hap këtë derë, mbyll këtë mur. Ashtu është, në fakt duken gjëra të vogla, po janë punë. Dhe tani ka filluar dhe rehabilitimi aty në spitalin infektiv. Pasitër do të fillojë rehabilitimi aty. I madh, po. Do fillojnë dhe ne. Kështu që janë punë të mëdha këto. Edhe në kushte që na ndoli dhe një pavion naut nga Po, nga tërmeti. Dhe me thëmë drejtë, që s'kemi asnjë infekcion, infektiv brenda pavionit. Pavion Covid-i. Asnjë. Kështu që gjithë to janë puna bashkëpunimi i madh me juve dhe suporti që kemi pasë. Të lungë shinduar. Nuk e ndje. Pare, pare. Falim David shumë. Unë vaksinova. Tu? Ja, vëm nga zëmëra me nga në majtë. Gota, shumë punë e mirë, falim derit. Shumë falim derit, të mbështetin. Do e meritoni, edhe ne kishim prioritet maksimal që të gjithë mjekët e vijës parë të Covid-ve të vaksinoheshin sa më shpejt, se është gjithë gjithë çështje kohe. E bëjmë qefin, se zdim të bëjmë qefin, po janë fjalë për thona nga zëmra. Që kemi pas suport maksimal. Doktor, si dukemi? Mirë, mirë. Jemi emocione, Fero. Si? Jemi emocione. Doktor Zavalani, e prisje që do vaksinoheshit kaq shpejt? Si e kishit? E kishit parashikuar që më vonë, më thënë drejtën, jo kaq shpejt. Sot në fakt, doktoresha dhe gjithë ekipit të spitaleve Covid është një ditë e bukur. Është një ditë e bukur se ne vijojmë me planin tonë të vaksinimit. Sot po vaksinohen 42 mjek infermier të spitalit Covid të pediatrisë. Për gjatë gjithë javës së shkuar, ku ne kemi filluar planin tonë të vaksinimit, me vaksinimin e mjekëve infermierve dhe një pjesë të epidemiologëve të Tiranës, Durrësit, Krujës dhe disa qyteteve për rreth, kemi arritur që në total për vetë javën e parë të vaksinojmë së bashku me sot eksaktësisht 447 mjek, infermier, epidemiolog, të cilët janë në vijën e parë pra të ofrimit të shërbimit. Nga ana tjetër, ashtu sikur se e kemi thënë, për katër spitalet Covid vaksinimi po vijon dhe do të vazhdojë sipas planit të vaksinimit dhe sigurisht do të vijojmë duke intensifikuar vaksinimin jo vetëm për sa I përket spitaleve Covid, por për të gjithë linjën e parë të mjekëve të infermierëve në shërbimet e urgjencave, në shërbimet e reanimacionit, për epidemiologët, për ato të cilët janë pra në vijën e parë të luftës me këtë armik të padukshëm. Do të vijojmë, siç e kemi thënë, me vijimin pra të administrimit të vaksinës sipas planeve tona, qoftë për sa I përket marrëveshjes me Pfizer-in dhe gjithashtu dhe marrëveshjes me Covaxin, do të kemi një informacion të detajuar për lëvrimin e dozave të Covaxit shpresojnë brenda kësaj jave për të vijuar pikërisht edhe me planin ton të vaksinimit për kategoritë e riskuara që janë mjekët infermierët, por gjithashtu edhe me vaksinimin e kombinuar duke vijuar me të moshuarit mbi 75 vjeç dhe gjithashtu edhe siç e kemi thënë të dytët në radhë pas mjekëve dhe infermierëve do të jenë të moshuarit në shtëpitë e kujdesit rezidencial, azilet apo shtëpitë të moshuarve. Edhe një herë, shumë faleminderit të gjithë ekipit për punën që ka bërë edhe për gjithë impenjimin dhe mbështetjen që kemi pasur në këto 10 muaj të vështira të pandemisë me një smundje të panjohur, të vështirë.
dhe i arritëm dhe kësaj dite të rëndësishme, si që është dita e vaksinimit, ku mendoj që fillon countdown numërimi mbrapsht. Ja, është një ditë shumë rëndësishme, ditë me tjerë, ditë shumë e bukur. Besoj se është një fillim i ri për të gjithë popullin shqiptar, të thosha. Ne jemi natyrisht parë se në ditën e parë, por gradualisht me ardhjën e dozave të tjera, besoj se do të vijojmë me planin. Ne mirë dhe shpresojmë që nga vera kjo gjë ndoshta mund të ndodhë.